komunitet. Na bën moral. Pas ke, po s'po. Bëj ti të gjitha me qef. Si gjitha, ju bëj, unë bëj më shumë se ta kanë një që më caktohet. Po jo më, unë s'jam shërbëtoria me vajzë. Unë kam bërë gjitha të punë aty. O të lumshin durt, unë s'jam shërbëtoria. Mos mos u kap po te, po kush me qef nuk i bën. Kur i gjëra thuj tamam. Po ta bën me të ditë. Ta bën me të ditë. Na shkrive. Ti punët i ke bëjë në rregull. Dhe jo vetëm të mia. Që kishim lider, nuk qenë të situata, nuk mund bësh druvarin. Ama për për me qef tu nuk i bëj, me qef i bëj shtëpi. Këtu për me qef. Fali sekond, fali sekond. Si do të ta thon ty druvarin? Po, Lutem, i thu, një atë punë që të kanë lënë, përveç atij që më provoken, tha, u bënë u lidur të të vemi në bërë. Nuk kanë për ta bo se ngreti zanin. Kur kush e kur kam ngritur zanin, ju lutem, a po bani gati? 10 minuta thoshe ti. Tani ja kapesh me atë. Po pa kohë për më ani çfarë the. Ku do flem tani? Ajo thot, unë punën time thotë e kam bërë. Tani ti jo ti do ti do që me qef. Se do ta bësh ti rrëmujë kastile dhe unë ta pastroja për për qef. Po ti ona një. Tu knu, tu qesh. Si po e ku ju ja? Urdhëro.